Lëvizja Çamei bën thirrje të gjitha forcave politike parlamentare që të votojnë pa asnjë hezitim dhe pa vone sa rezolutën Çame. Nëpërmjet një deklarate të shpërndarë për mediat, Lëvizja Çame konsideron rezolutën për zgjidhjen e kësaj çështjeje si një borx që i kanë të gjithë historisë së kombit. Por Lëvizja Çame kërkon që parlamenti të mos e lidhë rezolutën me propozuesin e saj Shpëtim Idrizi, duke e akuzuar atë se me miratimin e kësaj rezolute kërkon ta përdorë atë politikisht për fushatën elektorale e cila është në prag. Këtë akuzë Lëvizja Çame argumenton me kohën kur kreu PDI-us Shpëtim Idrizi zgjodhi ta sjellë këtë rezolutë për shqyrtim në parlament, pikërisht në momentet e fundit të këtij mandati. Lëvizja Çame thotë se ky komunitet i ka drejtuar 10 thirrje zotit Idrizi për ta prezantuar këtë rezolutë në fillimet e kësaj legjislature, propozimi i cili nuk është marrë në konsiderat nga kreu i PDI-us. Për këtë arsye, Lëvizja Çame thotë se tashmë Shpëtim Idrizi nuk përfaqëson më këtë komunitet, pasi sipas saj ai është i interesuar për pozicionin në qeveri, ndërsa kjo lëvizje është e angazhuar për miratimin e një rezolute që do të jepte zgjidhje kësaj çështjeje. Në këtë situatë, në njoftimin e Lëvizjes Çame thuhet se në parlamentin e dal nga zgjedhjet e 23 qershorit, kjo lëvizje do të nisë menjëherë zgjidhjen juridike ndërkombëtare të kësaj çështjeje.